Ndërkohë, ish ministri i transportit dhe infrastrukturës Edmond Hagjinasto është paraqitur këtë të martën në prokurorinë speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Sipas burimeve, Hagjinasto po pyetet për dosje ndaj Ilir Metës në cilësinë e personit që ka dieni. Hagjinasto ka mbajtur pozitat e sekretarit për marrëdhëniet ndërkombëtare, kryetarit të komitetit drejtues, si dhe zëvendës kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim.